Avdhe tradicionalno deshë trim të bërsh sar e bira gjakë organizacija kamësian të avepti portali Roma Press del nëna në godishtë në paketja. Avdesem ko momin potok, tavdilo karavani akatar ko vizbego, vizbego mahala shutka. Akatar mangajat vakira barov sa sto, gjiko maro pral Marko, ki mami trinet, ko Trifun Kostovski, te normalno e bira gjaki organizacija kamsen. Avdujara kargjeva e kovis bego, posle momin potok, resteme magatete shajte deri në paketje, ta e tira dynkera e najtik në qavarin. E bira gjaki organizacija kamsen të web të portali Roma Press, a që lakuten, a që vaja deli bëjo paketje basho o najtik në odoleja so shaj, të kira të setinem pesem ola, radosna ku akalashu zhe divesa. Posle komuna shëtë vizari, rësem ki mahalën, hema ka të të delina në kësën paketja odredimi brojka bashon qave jetimi. Amen që rafë dojës kësi nga marë pralu sa vukani ku asu dhe nga me narka, dëmë të shëtë e rëkhe maksimi, hem të rëkhe në keralë. Normal në qave në gjerë nasmi u këtë anë edhe rësa.